në kanalin tonë. Unë jam Stacy, unë jam Eleni, bashkë jemi Stacy, Eleni, Tilfo. Së të kanali jam, kemi bërë një super vlog. Ne këtu në Shqipëri jemi ta kaluar shumë mirë, jemi tuk nashë, edhe sepse ke kanali jonë nuk kemi kruar shumë vlogë, sepse atë në Itali nuk mund të luemi shumë. Edhe sëte, jemi shumë emocionuar sepse do të takona, youtuberen jonë preferuar. Kush është? Adisa! Edhe tani jemi po e prisim, do të bëjmë një vlog bashkë. Tani po jemi ke qendra tregtare Ring. Edhe mbrapa do t'ikim me bodi sa GJO do të shikojmë. Mami, përshëndetje edhe tena. Përshëndetje. Beatrice është atje me babin, më tregoi. Ti po bën xhiro për shkallë, një të zbrit. Atë tregoi outfit. Okej. Okay. Atë kemi vetë jeansat. Një trikë këto me cardigan edhe me këmishën edhe edhe unë kam vesh mjellë se Eleni vesh se kam cardigan të rozë dhe një përve maskerinën, mami ma farin dhe të ashtë përbev zonë ju i zonë pra fati vedere bubi, tregoj outfit i rrinë pak të mdoja tu të bebit Kërë të matra? Ate, guys, ne tani jemi në makine, po nuk jemi veçëm ne, po jemi me... Adisen! Përshëndetje, guys! Kjo është Adisa, po dhe ishtë një me bërë subscribe ke kanali vete, vjale edhe është kryt këto edhe linkun po është ke infoboxi. Hik një kryt pëse është mërkogushme, bën videot fantastike. Më sku që tani, unë jam në timon, po duat ju them falimderit shumë vajzave që erda në Tiran edhe përfituam me këtë rast që takoemi. Është kënaqësi shumë e madhe për mua t'ju shoh këtu, edhe aq më tepër që edhe koha është shumë e bukur sot dhe ne kemi hypur në makinë, po ecim pak ndërkohë, ka shumë trafik në Tiran dhe do t'ju marrim me vete se çfarë do të bëjmë neve. Kemi të reguar në i që? Se unë nuk e di qëfar keni thënë në përpara. Kemi të reguar veç që kemi bërë hyrjen. Edhe që u theme dhe diqka, jeni shumë të ëmbla, jeni shumë të mira. Edhe jeni si në videot e juaja, plot pozitivitet. Edhe keni dhe mamin shumë të mirë. Edhe ti jesh mami një përfëllirë. Mami është mrapa neje, se është tuar mrapa neje. Jemi dy makina. Po. Por tani... Stesin me Elenin i mora unë në makinë. Është shofere të vetë? Shofere, po, shofere. Shumë bravo. S'kemi arritur akoma, mos t'a themi para kohë. Po jo, mirë, jeni të sigur ta mos kini më rangë. Tani do t'ju marim ku të shkërm neve. Okej, hajde një me ne. Po ju vejsa. Jam shëndoshur edhe të duat të duke. Zdo të duke të pësat Stacy edhe Eleni. Qa të kanë bë? Po ha, këfëtë. Nuk po kam detyruar, po unë po justifikojnë vetë. Ja, ja që kanë bërë, ja që kanë bërë, ja që kanë bërë. Po. E keni egzajgjuru pak, e ju? Jo, jo. E. O, zoti madhë këto. Jeni si drita, jeni si drita. Tre biondet. Ate, jeni më patatina, filetore, edhe pepsi. No, shë, stesi. Ne të dyre kemi bashkë. Ah, ju të dyre kemi bashkë. Kemi pire. Gjitha kemi në sotë. Ne sa mbarua me hunger book. Ka një dhe fikë me bërë një gjiro këto, pëse do të... Bërë gjiro. Kemi për pak shumë. Qikoni, jemi të bërë diçka shumë e bukur. Qikoni, do të bëjnë disa foto me këta gjera. Ose kismi. Kismi. Kemi ananasë. Po, kështë. Lyze. Kemi shumë gjera. Mra pa kur t'i bejme, do ja tregojme, masë se mbarojme. Kërë edhe këtë. Shko. A, papion. Po, papion. Hajde, do të hymë të një. Po.
shikoni i këta janë disa foto. Sa ti bëj, do ja tregojmë. Do futim i këtë grafa edhe do bëjmë fotografi. Kur të mbarojmë, do ja tregojmë. Foto e tani do të na japi edhe do të presim se na japë. Tani do ja tregojmë. Janë një dy kopje, një për ne, një për Adisen. Edhe do t'ja vim e brejtë. Kemi bërë disa poza... Fani. Shumë fani. Tani po i presim. Shikoni, janë shumë të bukra. Janë fantastike. Ok, poza parë, poza e dytë, e tretë, edhe katër. Njëra është e imja, njëra është e vajzave. Shumë të bukur. Tani do të vazhdojmë të bëjmë disa gjëra tjera. Ike. Let's go guys. E kam lënë Stesin dhe Elenin aty po gjej një kornizë, edhe un po ikim se dua t'ju bëj një prank. Dua nuk janë basme, shikoni. Dua t'i them Rojes që të bëj sikur Stesi dhe Eleni kanë vjedhur diçka, edhe t'i thotë që do ju fus në burg. Nuk e di sa ide e mirë është, po do provoj. Okej, un sapo i lajmërova atë djalin e security që do t'i vendos në xhep diçka të vogël Stesit ose Elenit, nuk e di se kujt do të mundem t'ja bëj. Edhe ai djali pastaj do t'i thotë, ju keni vjedhur, ju duhet futeni në burg, nuk e di, i thash bëje sa më dramatike. Më fal mami gocave, më falni dhe ju që po na ndiqni, po është një prank i vogël. Çikojmë se si do reagoj vajza, ndërkohë po shkoj të gjej diçka, çfarë t'ju fut në xhep. E gjeta, një unaz. Shikoni? Do marr këtë unazën. Edhe po shkoj të marr edhe vajzat, sepse i thash mos më lëvizni se do më humni. Ndërkohë po më bien edhe gjërat. Ka kipi? Jo, nuk kem. Ka telefon. 385. E ku i kemi lënë tretë? Jo, nuk kem. Jo, ta ik me ma. Shko me e një, Elen. Nga i tu Elen. Nuk e orë. Qa ka, ka marrë gjë? Qa ke fut në gjep? Në fut të në burg dhe të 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 një nga në gjep atë një. Në fut është në burg, që tha? Prit se do të fusim në burg, thë prit, prit, rri aty, na, ikë me. Qa ka? Eli, ka i prit. Eli, një që ndodhi? Qa ke fut në gjep, o kotë? Hajde të nga thot, qa ke vjedhë, Elen? Hajde se do të kontroloj kjo zotria. Elen i ke vjedhë gjë? Ha? Ha, pritë të shikoj pak. Shiko qik mua. Se ishte një prank, Elen ishte... Po qarë? Hajde, hajde këtu. Rejmo? Ti, ma e të nuk një. O, si, Marine, jam shumë e keqë. O, fillova të shesh pëse, e pëse e kisha koptu se ishte një prej. Dore u nazën, se dhe të ta fusa në gjë, pas ta futa do. Nuk e vjetë që ishte një shaka. Je pak me shetë, ani? Po, pas.
Ti pse kesh ajtë? Pse kesh afri? E tini se pse ka shajtë? Më duke pse onë kam filluar me shesh pse kisha kuptuar se ishte një prejke. Edhe ke kam filluar të shesoni të shohin e në që të putin e gjemë. E ke filloj të shajtë për me jetë, i këri. Ska gjopë e kalun prejkun. Tani do të ulemi edhe do të pim një long futash. Hai Leni, ja se tani do t'ash problem. Adisa për prank, kjo që pas kishin ti për prank, moj Adisa. Super! Ska që pa, ja tani jesh problem, ne shesh kjo. Tani do blim roba, për Leni. Tani do shkem blim roba. Hajde, se ime. Hajde. Shpejt! Tani njerës për të regojmë që kemi marrë të një të ndeshje, unë Stesje dhe Eleni, ne të dyjave në rikështu, por nuk keni pas jesën më të bukur. Hajde. Supozoj të bëni një foto të bukur, por... Qau që? Jemi bërë si ato të bërgosurit. Do shtuam. A Eleni, do shtuam. Ja, që të rrishë shumë bukur, ti do të ta blejmë ne. E, tri edhe mirë. Në e kamerë. Mas trupit. Po, pak e hapo këtu, që të gjash feshë. Ku ke duar? Shukat si e lini. Ok, bravo, jemi tre fantastiket e policis. E na ati që... E FBI. FBI, po. Atërë, kajtë, ne o kemi ndruar, e nuk i kemi ma kompleta pëse nërim pak të mblaja, por kemi blerë diqka se do të maj surprizë segrete, do të shikoni të video rradhes, po dhe ishtë një shiku. Tani po hikim. Ajo gjyra që kemi blerë, e kemi të tre njësaj. Kemi blerë një gjyra të bukura. Me gjyra të bukura, me gjyra të mira. Eleni tjetër. E fitut edhe ju nga Eleni, e? Tam do t'jem vetëm për Eleni, ta edhe kemi... E fitut edhe ju. Ne kemi marrë long futash, unë e kam marrë me lune shkryte edhe portokal, në stesi. Me portokal e ananase. Me portokal edhe me mollë jeshile. Me portokal edhe... Si shte i një? Ti kështë ma shumë gjëra të fina. A, ka e të shkryte, mollë, ananas, ginger. Gëtuar! Suar! Për këtë ditën e bukur sot. Që ti e më galuar me Adisën. Atër guys, ne tani do ju tregojmë që parë kemi blejtë. Kemi blejtë këta X-Station, me i vetë të lokatë. Po, pizza po e hapë njërë. Kur do e të ndosi këtë në qyrën? Pare jo. Kemi edhe shumë kak. Baj më përë. Thank you. Një vitë edhe këta syza këto. Po. Edhe këta syza këto. Një shërë të ka që të dijë. Të ndosëm edhe këtë, të abe të të firme. Mami, please. Bajonë. Okej. Se nga e rrë. Unë po i mbaj këto edhe pëse janë të Elenit, se unë nuk kam flokë. Edhe? Shtu a, o. Se në që kemi? Jo, këto nuk është, nuk mund t'ja vime, rejt pëse do të shikoni ke video në rrëndes. Po, mos të regojmë. Êshtë surprizë, e?
Shpresojm të jeni knashur si ne, bashkë me ne. Ne u kemi knashur shumë, falimderit Alice se kemi. Faleminderit juve, se ma keni bërë ditën shumë të bukur. Edhe të jeneve. Sot, edhe jemi knashur bashkë, edhe jeni shumë të mira. Edhe të jena, faleminderit për shumë, edhe të duam shumë. Ju duam shumë, meni subscribe ke kanali jone, subscribe ke kanali Alice, se keni këto shkrujt edhe poshtë info boxi. Meni like, follower në Instagram edhe TikTok. Keni link në poshtë info boxi. Love you so much, edhe bye bye. Bye. Bukje.